Pas një debati të gjatë dhe të gjendur përpara situatës së shtimit të rasteve të dyshuara me virusin COVID-19, Komiteti Teknik i Ekspertëve mori më 23 korrik vendimin për lejimin e kryerjes së testimeve për virusin SARS-CoV-2 në laboratorët jo publik. Sipas tij, në spitalet private do të lejohet testimi vetëm për ata individ që kanë kërkesë për dokument që provon se nuk janë të prekur nga COVID-19 për të udhëtuar jashtë vendit dhe jo për ata që kanë shenja të prekjes nga virusi. Testi serologjik në laboratorët privat kushton 40.000 lekë të vjetra, ndërsa testi tamponit apo ngarkesa virale COVID-19 kushton 120.000 lekë të vjetra. Jashtë spitalit privat Euronews Albania takoi një familje me 4 anëtar, e cila kishte ardhur me pushime në Shqipëri. Për të kthyer në shtetin grek ku jetojnë dhe punojnë, ata duhet paraqesin në pikat e kalimit kufitar dhe përgjigjen e tamponit të COVID. Kostoja e këtij shërbimi, e cila për këtë qëllim ofrohet vetëm në spitale private, i kushton kësaj familjeje 48.000 lekë të reja. Zonj, ju shoh që keni ardhur pranë spitalit privat për çfarë arsye? Për të bërë tamponin, që të kalojmë doganën greke, sepse pa tampon nuk lejohet. Sa persona jeni në familje? 4 persona. Jeni informuar për çmimin? Po, për 120.000 lek. Është shtrenjt. Logarit një shqiptar që vjen nga Greqia për të bërë pushimet, vjen me 500 euro. Që të kaloj një javë, dy javë, një muaj ke prindrit për shembull, nëse i ka harxuar ato me çfarë duhet kthehet. Aktualisht, Shqipëria ka çmimet më të larta në rajon për realizimin e analizës së tamponit në spitalet jo publike.